Respekto ato që tu në TikTok nifmi na që bojna famë e audiencë dhe nifën ato që suportojnë dikan me lekët e veta edhe ato që bojnë një koment pozitiv. As nuk i dua, nuk dua njeri të ndjeki as të më bëj asgjë. Po doni të bëni gjë diçka për mua, a doni të bëni diçka për mua si Fabiani, doni të suportoni mua si Fabian, hajdeni të tërë te YouTube-i im, E shikojeni sa shpejt kam për ta mbyll unë këtë shkërvat platforme ju bythqira njerëz që rrini aty e vetëm ja kpusni sikur njihni. Ore jam legjendë me vërtetë rrugëve unë. Mos të isha e rrëfuar nga shteti nuk do isha fut në këtë platformë. Dëgjoni djem. Unë sot e murra Gucin po unë nuk jam marak me inçizu njerëzit se kam mërzi kur të folem me dikan unë kurrë nuk e inçizoj. E murra sot Gucin në kamerë. E ta shoh se çka ban. Kur e sheh ishte një vend, më mu kamerën, tha, e sheh tha, ky se i ka flokët, njëri rrugës tu kalu, edhe ai kishte do flokë sikur, si lloj, si një, si stog sauni, vëlla. Edhe tash me konë të në Kosovë, me drejtu të kuna me kamerë, me honë dhe si ku ai flokët, ka mundësi më të ndodhë. A di sa ferje ka bërë ai në lagjen time? Katër ferje ka bërë vetëm në lagjen time, i Ai ka bo, po me konë të në Katër ferje, fle rrugë. Po me drejtu me kamerë një në çë këto mas tjetër, ka mundësi më të ndodhë shok, që po më që çka kjo shok në Legjendë me vërtet unë këtyre lagjeve, o Shani. Dakor. Jam TikToker unë. A në të tregoj vëlla. A nuk vanoj. Dy minuta të fol me Gucci kamerë. Që ku mos të më le me rrajt, se unë nuk e kam zakon me rrajt. Erdhën një tre persona. Edhe ju prezantum këtine, ju prezantu edhe ky, edhe atë folshin tret për një herë. Edhe thashëm që atë djem dhe kanë me abone hili këtina. Edhe thashë, o Guç, shko aty ku ki është, ku jam bashkë të dyna po më se s'du me fol me atë qenë të ti. Atë thyshin tash për Florian, Florian Markun. Ky thë unë Kam muhabet me Florianin, po nuk e, nuk e di ku është, kam numrin e tij, ato thoshin na kena kushëri. E dini, edhe poshtë që nuk ka puna për diçka ashtu, largo. Mos u largu ky ma ne, ma bën mu tha. Unë ai është të tre. Të tre ata i shkyn thon këto. O vllai doshtën. Thash mos e lë njeri më të afru ti, te huna pa një. Rri pak ma larg zotni. Kam dal prej Shani, a di çfarë do me thënë, po po e ndan mendjen, më vin ashtu pa besë. Kam dal Po Shani, jo jo vetëm Shani, po juve që po dëgjoni. Wallah, kam dal prej burgi, kam po, kam audiencë, kam kundërshtar, më rri pak ma larg zotri. Mos më afro te huna, kush i të kje. Juve që po dëgjoni, unë se kam problem qasuni, si më qaseni, nuk e kam problem Shani. Rrugës të afro, ta lë një thik. Po Shani, një gjë po ta. Ta fut një thik, është. Tani. Të vulën e mbak atë në rrugë. Pe si isha sot vetëm. Ku të jap dorën njerit, atë që jap unë. Qështu e jap dorën dhe qështu e lakaj dorën, gjithë. Qështu e lakaj dorën. Si isha vetë sot e shumë. Edhe shty qështu me dorë për pola. Nuk e lasë ma. Isha vetë sot. Qështu e jap dorën, dinjë dhe shty ma qani kur t'i fuli. Për juve që jeni këtu edhe po planifikoni këto kurthe, qaseni me, me më hengur në besë mbrapa krave, nja tre do ju lënë në vend, do ju lë t'ju dalin zort, Zort kam për t'ju dalë nga vendi, tek ku po i lëviz. Do ju nxjerr zort nga barku, po më pat mu qasët mua, me provu mi bë gjërat pa besëri, do ju lë zorrët në trotuar, nja tre për zotin. Si një, si tre, njësoj që janë ka bërë dënimi. Vetëm mos e kruani kaq po i them se nuk jam, mos të isha dikush, nuk do më kishit njohur në TikTok, po më njihni shumë mirë para TikTokut. Ore vëlla, dëgjo. Lej njerëzit me të kallzojnë vetë atë për ty. Mos kallzo ti për veten kurrë kurrgjë. Po të pyet dikush diçka, po ta merr mendja me u përgjigj, përgjigju. Po nuk ta merr mendja, nalu. E ki pa si ja bëjnë te live-in as në koment nuk i lë me marrë pyetje as kërkun. A merr vesh? S'ke nevojë m'u bo nervoz. Që tash e ka çu ato në krye. Që ke nevojë m'u bo nervoz ti. Vazhdo me tua ti. Vazhdo me tua, unë jam dalë më ti në rrugë, goç. Pasha Allah, unë jam dalë më ti në rrugën. Mos tani rriti vetë. Ai ishte i shkopi që kishte marrë, kishte marrë me vend. Ti je i madh vëlla. Kishe marrë një çaj ishte kazm, kishe marrë kazmën me vete. Jo, që të kallzoj, nuk ishte shkop. Shpa, kishe marrë um, spatën me shkop gjatë. Dëgjom diçka. Unë ma përpara kur nuk nuk jam konë në rratim, kum bo shumë telashe. Edhe mua as më kanë rreh policia njësia speciale të RSU-s, më kanë rreh, më kanë thy kamën, dorën, më kanë thy kryt, më kanë thy dhamë, më kanë çu burg, më kanë lshu, apet jam kon i njëjtë. E dini je. Po problemi që unë i kom bo 5 vjet e diçka arrati dhe sot që 5 vjet e diçka kërkush s'më ka pa mu ditën. Unë dal veç natën kanjëherë kry hesapet e mia dhe largojna marr malin. A kupton ajo? Edhe ato video kanë met ma përpara, se video mëti nuk o tash. E video mëti është, nuk o tash. E s'rren, s'e kam zakon me rren. Po goca diçka. Unë e baj muhabet TikTok, po unë e baj edhe lojë në TikTok. Unë edhe ti do të me bo një lojë qëtu. Me dënim, po jo më shtymi, se je djali i burgit, të ka munu pak burgi ty shok. Të ka munu ty burgi pak. Edhe njeri që rrin përmi 5 vjet e 6 e 7. Ka munduar mua burgu pak. Ty po të bjen leshi i kokës. Ha? Ty po të bjen leshi i kokës. Je thinju. Normal që jam thinjë goxha se unë kam 40 vjet. 40 vjeç ngjan sikur je ashtu jo. Qysh më ka po, munduar mua burgu, unë vetëm një gjë kam që s'besoj dot njerëz e nuk kam shok. Nuk qasem dot me njerëz. A ban me më kallzu ku ke di ti ça më ka rënduar mua Shani. Nuk mundesh ta thuash atë gjë. Unë e di që të ka rëndu ty, o zotni. Unë vetëm nuk bëj dot shok, nuk shkoj dot me njerëz, nuk duroj dot njerëz. Dëgjo të më të kallzu diçka. Njeri kur bjen burg i ri dhe kur del edhe nuk din ka me ja majt, nuk di te kush me shku, te kush me strehu, te kush me nejt. Njeri do të mundohet me ja qit një kafe vetvetes përpara. Edhe me menu mirë. Se çka me bo, ku me hi, ku me dal, me kanë me net, me kanë me folën, tek me fol. Se unë vetë kam majtë në burg, e të nije, shoki jem, vetë kam majtë burg, unë, kam dalë pi burgit, nuk e ku manku kërkun, na. Po shani e di si, man. Shi. Jo që, anani qysh dush, veç më të kallzu. Gucci, aj.